Në një proces t'il, e rëndësishme është si hyn. Dhe në fakt, për sëra përket e të partiz demokratike, kemi mendua që t'hym dinjitoz. E kemi bërë atët që besoj jo të gjithë e ndanin, se menduan që nuk do të merrnin pjesë, se menduan që do të bëheshin fasadë, se menduan që do të bëheshin lojë. Deri tani besoj që kemi qenë dinjitoz. Po më e rëndësishme është se si del. Do të qenë akoma dhe më dinjitoz. Dhe në situatë tillë, kur dihet fare mirë që majoranca i ka të vjedhura mandatet për ta zgjedhur në round 4 dhe të 5, besoj që do na duhet shumë më tepër ne të tjerëve ta ruajmë dinjitetin. Çfarë kemi kërkuar ne? Asgjë. Më shumë se sa për të nderuar procesin për zgjedhjen e presidentit me shpresën e vakët, me sa duket që nga majoranca s'ka asnjë lloj reflektimi. E dim, i keni 71 vota. E dim se si keni marrë, se ki keni vjedhur. Mjafton lexosh raportet e Odirit dhe Dashit dhe gjithkush e di fare mirë se çfarë legitimiteti keni ju për ta zgjedhur në round 4 e 5. Dhe si një shenjë për dal nga loja e vjetër 30 vjeçare e kulisave në zgjedhjen e presidentit të Republikës, bëm këtë hap. Çfarë hapi? I thjesht. Ca kritere do duhet përcaktuar. Ca kritere, në fakt, kushdo që ka pasur durimin për t'i lexuar dhe për t'i studiuar, nuk ka gjë tjetër veç se ca kritere ligjore që figura presidenciale do duhet ketë. Ca vlera që do duhet të mbartë, për cilat duhet vijmë dakord. E pra, jam dakord që duhet bëjmë dakord e ne të opozitës, kolegë. Po për që një proces i cili të jetë dinjitoz dhe të mos shndrohet në fars, e të mos shndrohet në një loj, ku ai që gjëndron këtej, nga godina për balt, fërkoj barkon dhe të shofi se si, dëshirat për të luajtur me brishtinë e opozitës, ose japim këtë dhurat, qëndrimi në rrafsh parimor besoj që është më i duri. Po, ne duhet ta sfidojmë, jo atë, ne duhet të sfidojmë kulturën e këtyre 30 viteve, të mënyrës se si zhvillohen proceset tila. E si sfidohet? Ja pra, duke qenë serios, duke marrë pjesë në proces, duke ofruar edhe një procedurë të thjeshtë, e cila nuk tenton që të vjetë vetëm njërës palë, po doni ju edhe i palës këndej. Jo, për të instauruar një proces i cili të dalë jashtë interesave politike majorancë opozitë, që t'ja japë të legitimitet presidentit të Republikës, kush do qoftë ai. E që të bëhet kjo? Disa kërkesa, jo kushte, disa kërkesa elementare duhen. Kjo o bëhet o s'bëhet në tre raundet para. Përsa kohë që kushtetuta thot, fatkeqësisht, që vetëm në tre raundet para duhen 84 vota, së paku, sepse na mam të mam duhet shumë më tepër për t'i dhënë legitimitet të plot presidentit të Republikës si ai tjetë mbi palët e të përfaqësoj gjithë shqiptarët pa dallime partijake mes tyre. Së dyti, që ne të sfidojmë, siç edhe kolegët tonë, duhet ketë një shprehje qëndrimi për qëndrimin tonë nga ana majorancës. E thjesht, doni ju të krijoni një proces. Ne folëm. Folëm me ca rregulla. Ua kemi bërë me dije, juve dhe gjithë kolegëve nga kjo anë, grupeve parlamentare,
Po, jo. Në po, okej, okay. Në jo, okej. Okay. Në do ndryshuar, e hapur është. Sepse do duhet bindemi për një gjë, që t'jemi serioz. Nuk e mrohet presidenti nga ju dhe ne edhe sigur të bjem dakord. Nuk do t'jetë president, do t'jetë president palati. Ndërkohë kushtetuta, thot, do duhet të jetë presidenti shqiptarve. Shqiptarve, si u a shpjegojmë në zgjedhjen? Dhe zgjedhjen? Kemi këtë detyrim apo jo? A duhet ne të mundohemi gjithmonë e më shumë për t'ua bërë të ditur se si po ecim ne në procesin për zgjedhjen e presidentit Republikës? E pra, është minimumi i kulturës politike dhe parlamentare që duhet funksionojnë në këtë mënyrë. Deri tani ka vetëm heshti nga majorancë. Asi lloj qëndrimi, përveç se dje, u i pari tyre tha, si jam duke marrë me askënd, sa të gjejnë këta, se me kë negociojnë, me kë negociojnë, që lidhe kam me negociatë. Ma qëndrimin tënë. Se jo më largë se sa 10 apo 15 ditë më parë, përgjërohej, si fjalëm opozitës, që të ketë një figurë që të na sfidoj. E pra, në fakt nëse mbani mend, edhe kjo çfarë ne bëm ishte thjesht dhe vetëm për t'ia hequr këtë mask, që nuk është i sinqert pra, që është hipokrit, që do t'i shtyj këto 3 raundet, shkoj ke i 4-të, mbas andaj të mbroj atë që do. Tash mund ta bëj, mund ta bëj. Nuk kemi asnjë lloj instrumenti tjetër për ta detyruar përveç moralit. Po, do ta merrni, mund ta merrni. Mund ta merrni. Keni marrë gjithto, njim shumë, njim pak, nuk se ndryshon gjë, në fakt. Por me që nasfiduat, me që nasfiduat, me iden hynore që po presidenti Republikës është mbi palët, ai do duhet përfaqësoj gjithë shqiptarët jetë simboli qytetarëve, uniteti, shtetit, e me radhë, ne jo përgjigjem qëndrimit tuaj me maturi. Se historia pasandaj e emrave, është historia e cila nuk ka në një të shkuar të brilante, përcakton rrugën njerë për të arritur atje ku duhet, jo drejt për drejt tek qëllimi, sepse instrumentat jo gjithmonë janë të duhura. Pse të mos bëhet sytë e publikut? Pse të mos caktohen 2-3 parametra? Pse të mos saktohet një procedurë? Po, ne kemi thënë, ne ta propozojmë një numër, të merri pjesë edhe juve, çfarë thjesht, kështu do të ishte as juaj, as joni. Se edhe juaj dhe joni s'ka sesi. Po, ajo që është e rëndësishme për presidentin e Republikës mos jetë as i njërës palë, as i palës tjetër. Vetëm kështu do të kishte virtytin për qënë mbi palët. Si arrim në këtë? Si arrim në këtë? Kjo është e vetëm mënyrë. E pra, përfitojnë nga kjo moment për të ditur, në fakt, kushdo që nga majoranca tjetë i autorizuar, a ka një qëndrim apo jo, lidhur me këtë çështje. Në bastë saj, po, kolegë, të shofim, qarë qëndrimi kanë ata, se në qoftë se, dhe ca gjera do duhet i themi, në qoftë se, ne të regonë që qenë kemi ne, si opozitë, që s'po përpushin dhe tyren tonë për të quar emra, si, që të talen këta? Ja, të paktën këtë gjë, nuk do duhet të ja tolerojmë vetes. Kemi dërguar vullnet, e marrë pjesë në proces, po marrin pjesë në konferencat e kryetarve, me qëra Allafi, po i qëndroj për sërit të njëtës kërkes, bërë shumë kom parë, a fatet nga roundi në round do duhet jenë maksimal, pikërisht për këtë synim, që të ketë mundësi të gjenë kohën, ngenë, për të shprehur një qëndrim,
mbi ca rregulla, për krijuar traditë parlamentare, për që në besushëm të shqiptarët, pse jo, për të hequr maskat, për që në të vërtet, dhe për të dhënë vëndit një president në lartësinë e detyrës. Prandaj, në fati ai duhet të jetë shtatitor. Kështu që është më mirë kur flasim me hapur,